Pastrimi i listave zgjedhore sa herë që ka zgjedhje përbën problem serioz. Vazhdimisht figurojnë shumë të vdekur në listat zgjedhore. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve thonë se janë duke punuar intensivisht për heqjen e personave të vdekur nga listat zgjedhore. Ne brenda pak ditësh do ta kemi një raport i cili do të prezentohet në KQZ. Përmes këtij raporti ne do të mund ta dimë saktë se sa është numri i personave të vdekur të cilët janë larguar nga lista votuese dhe të atyre që kanë hequr dorë nga shtetësia që rrjedhimisht i bie të mos janë votues. Pra brenda pak ditësh ne do të mund ta dimë saktë se sa është bërë në pastrimin e listës së votuesve nga personat e vdekur dhe nga ata që kanë hequr dorë nga në shtetësia e Kosovës. Njësi i procesit zgjedhor Mazlum Baraliu thot se institucionet tona ende nuk janë aftësuar në shkallë të duhur për pastrimin e listave. Pensionet janë aty dhe shumë syresh marrin pensionet me muaj dhe me vite pas vdekjes së antarëve të familjes, nuk i lajmërojnë. Kjo është një shkasë me 10 mijëra të tillë janë në listat e tilla. Është dashur me kohë gjatë gjithë këtij mandati, që 3 vjet mes dy mandateve, të punojnë në mënyrë që të përcjellin saksisht kush vdes të përcjellet më një herë të shlyhet në regjistër kështu më radhë. Kjo nuk është bë dhe ne kemi një regjistër të papastruar, gjithsesi një listë votuese papastruar. Dhe kjo është problem serioz sepse lejon hapësirë për ata që kanë predispozita për të abuzuar me procesin zgjedhor që të abuzojnë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri të ditur se lista përfundimtare e votuesve do të certifikohet më 1 qershor. Në bazë të listës jo përfundimtare të votuesve, cila ka dalur si shifër në një nga mbledhjet e kaluara të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është 1.885.127 votues. Por megjithatë ne do të apresim datën 1 qershor, kohën kur KQZ e bën certifikimin e listës përfundimtare të votuesve dhe do të mund ta dim saktë sa është numri i tyre. Ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Mazlum Baraliu vë në dukje numrin më të madh të votuesve se sa të banorëve të Kosovës. Kemi një shpërputhje të madhe mes numrit që kemi të popullsisë, numrit që kemi në regjistër civil dhe numrit që kemi në listën votuese. Prandaj lista votuese ka dalë me një numër që në shpërputhje me numrin e përgjithshëm të banorëve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve deri më sot ka pranuar rreth 2000 aplikacione nga diaspora për të votuar në zgjedhjet e parakohshme të 11 qershorit.